sot, sot premte ora 6 Top Albana Radio. Rikthehemi në Faso dhe ora eksakte është 7:07 minuta dhe është momenti i Jute Kredit. Mos u trëm nga të papriturat sepse ato kanë gjithmonë zgjidhje me Jute Kredit. Nëpërmjet aplikacionit My Jute mund të aplikosh fare lehtë për kredi dhe mjafton koha derisa të bësh kafën për të marrë dhe aprovimin e kredisë. Pra vetëm 7 minuta. Pas aprovimit parat mund t'i tërheqësh direkt në ATM 24 orëshe në degët e Jute Kredit. Dhe mos harroni blini televizorin e dytë me Jute Kredit, ja u kam thënë, merreni mos u zini me gratë në përshpirë, që ta shihni Luizi po çepin tuaj. Çoj ke njëshi apo ke dyshi? Ke njëshi dhe ke dyshi. Ke njëshi Luizi ke dyta Olta duke fjetë. E mbajmë pak diskutimin hapur të 7:07 minuta fiks, po ti je se i Mourinho ta jo reklamën atë me Mastercard. Ne jemi kë 7-ta. Ja hapte çadër para se të do të shiu. Je i madh shumë. Manush do të bëj një pyetje për 7-ën. Që ta kesh për tjetër. Çet ja thash Redit Pardje. Ishte një pyetje në një konkurs në Itali. 7-ta pika pika e regjisorit Kurosawa. E gjen dot 7-ta. 7-ta regjisorit. Pika pika është film. 7 pika pika e regjisorit Kurosawa. 7 perëndimet? Jo, 7 samurajt. Samurajt. Kështu që 7-ën e kërdhin në samuraj. Për çfarë? Kam marrë përgatit. U trëmë nga e rrogës, ishte shaka budalla. Po më fota kjo. Jo, jo, unë Redi gjithmonë jemi të trembur se të dy pa kontratë, vetëm Lenci ka kontratë. Nuk e bëni dot vezën e Lorencit ju akoma. Drejtor na inkurajo dhe na jep diskutimin e mbilidhjen e Partizanit dhe me këtë situatën e Skukës, sepse këtë javë u morën shumë merita për shitjen e Skukës në Francë. Vetëm kryeministri mungon, se vetëm ai. Vetëm kryeministri nuk foli se futi kokën për shitjen e Skukës. Edhe ti e di që kur bëhen kaq shumë njerëz për të marrë merita, pak ndizet një alarm te ne që thot prit tani se këtu ka diçka që nuk. Futi kokën gjithati. Po, te fote. Po, tamam. Lenci mos u nxito. Kryeministri nuk foli se ai ndihmoi. O? S'ka merit për Skukën, ka vetëm federata që dorë si futbollist. Me të skuadrën ku ka shkuar Skuka. Nëse do kishte kur ajo sot, do kisha çik interes për ta ditur se si është sot nga Peço ndoshta Messi. Po di që para një 30 vjetësh Messi ka rraf frenë Barcelona. Nuk e di e mani ajo këto si lajm me Barcelona ku kupash. 3-2 në mrena në Camp Nou dhe u bë e famshëm me Messi për këtë gjë. Sot duke di çfarë gjendi është qose, dhe çfarë futbolli luan, pe që shkon Skuka. Do të ta jap informacioni Peço apo jo, nëse kemi shumë mirë. Mendoja që as me një nuk e njihte, fola me Peço. Mendoja që nuk e njihnin. Fola me Peço direkt. Nëse njeh këtë gjë. Është në vend të 6. Jo, nuk është në vend 6, është në vend 3. Jo, në vend 6. Tani është në vend 3, u bëmë në vend 3. Është shumë afër. Ndoshta është shumë afër. Është në situatë mirë atë. Shumë afër vendit dytë, sepse vendi i parë është Le Havre që është pak i shkëputur në krahasim me skuadrat e tjera, domethënë është gati, është 42 pikë. Domethënë vendi i dytë është Bordoja, është 33 pikë dhe Meci është vendi i tretë me 31 pikë. Pra, Bordoja dhe Meci janë dy skuadra që luajnë për vendin e dytë. Dy skuadrat e para në Francë të ligës dytë ngjiten në katërinë e parë. Skuka ka patur dhe një interes nga Bordoja, pra të dy skuadrat që luftojnë për të ngjitur në katërinë e parë shfaqen interes, por Meci ishte më konkret në kërkesat e veta. Kujtojmë edhe një herë që e favorizoi fakti që ai ka një pasaportë franceze, sepse ka jetuar më përpara në Francë dhe kjo e heq nga rregulli i futbollistit ekstrakomunitar, që është një gjua që një facilitet i jashtëzakonshëm ky, sepse nuk djeg vendet e tjera të lojtarëve ekstrakomunitar. Pra ai atje luan si francez. Një dhe kur fola me Peçon tha, kampionati francez i ligës 2 është një kampionat shumë i fortë. Po pra, kjo më intereson. Ja, do gjetë edhe Skuka. Por këtë doja Peçon në këtë skuadër. Por Peçon thotë që kur luan për, nëse do luaj për Bordon ose Mecin, diskutimi ishte përpara se ta mbyllte kontrat, mund të ketë favorizim plus sepse këto janë skuadra që luajnë sulm, luajnë për të kërkuar fitore. Që është vështet ekipi sulmuesin që ka aksione pa fare. Kështu që ai mund të ketë favorizim në këtë histori ndryshe me skuadra të tjera të vogla që ato që janë luftojnë për mbietesa apo për të sulmuesi duhet të ka moshën, e ka moshën e duhur. Shpresoj që të ketë pikurinë e dur sepse kaloi disa etapa të rëndësishme, pra luajtemi me një ekip i cili është ekip i rëndësishëm në kampionatin tonë. Stofin që ka Partizani ka një far stofi, po themi, dhe edhe ato grumbullimet me ekipin kombëtar i bën mirë, domethënë sidomos ata ndeshje me Italinë dhe i dha një far statusi dhe shpresojmë që atij ai të marrë sa më shumë minuta dhe të ketë rol protagonisti, se tani themi drejtën
ligë e dytë është, nuk është ligë e parë. Më kënaqem me këtë stofin, stofin e Partizanit, sepse unë me Glendin vim nga një interviste freskët me Ilias Çeçan. Po. Që ndjekim të javë të dielën. Rubrika galeri, galeri që autor ka drejtorin ton të dashur Glendin Albani. Ishte ullkryqi në cilin skuad do shkonte Ilias Çeçan. Një talent i parë që 15-16 vjeç. Dhe këshillat që i vinin nga gjeneral dhe kos, nga sekretarët, nga njerëzit, i thoshin: "Këtë çto ke Tirana më lal, Tirana lumë fise." Fisi Mema tha, fisi Bylyku, fisi Gjona, shkon do tjetra. Po ke Partizani, por çdo ke Partizani më aty janë gjithë jeni çertha do vraposhte. Me këtë futboll që luti tha, me këtë shtat që ke tha. Shko ke Dinamo aty paso bo Gjon. Pa Dinamo. Po jo, paso. Edhe di, edhe kje fotografi me Aliza Tin atë kohë, ishte shumë Irakun që do shohësh ti dhe me Gani Xhafën. Një foto super Dinamos atësh. Ma fal për ndërhyrjen, po. Dinamo vjet më të mëdhenj, me qytetar i jashtëzakonshëm, po. Si të tre emrat që përmendën Manush kanë qenë shumë siç ka pasur 4-3-3 si Barcelona Lush, siç ka pasur Shqiptarët, siç ka pasur Shqiptarët shumë të mëdhenj dhe të rëndësishëm Dinamo. Po Partizani tha Lor Boriçi donte të gjithë shtat larta, nuk donte të shkojë kurrë. Ajo po Tërgesërin si u largua Torezi, Torezi nga Partizani, se Torezi tha ishte shtat shudhë, tha i Lora tha çe do uni du të gjat, jo të gjat. Te Lora thoshte të gjat. Top e mor me Dinamo, na eci loja tha. Edhe çfarë boja tha? Futsa un sprint tha, jepsha shyqit tha, shyqi cross tha. Por nas ka gol si soçi dor. Na erdha bote kros se kap Telia om nga mbrapa unë atë. Ato të treguën për personazhin më. Pra, po thonë që në fund fundit një ligë e dytësh po themi, ligë nuk e di si ja vënë emër ata, ligë e dytësh. Liga 2, Liga 2 franceze, pra transferim prestigjioz në financa, por në status skuadre. Kështu që nuk është po themi që është në gjë nuk të luhet dot shqiptar redi nga kampionati jonë se ne po themi që po shkon kaluar Qazim Laçi mos ka po shkon nga kampionati shqiptar erdhi nga Olympiakos ne po themi që po shkon një lojtar i rëndësishëm i kampionatit dhe po ne prapë çalojmë në këtë aspekt dhe ajo që ai ka shkuar atje me ato para që ka shkuar as bëhet fjalë që të shkon do të thash edhe për 200.000 duhet shkon për atë nuk rrezuar asnjë para nga asnjë këta skuka ka ardhur me zero para aty. Si pas asaj që unë perceptoj, nuk është se ka pas në i rogë faraonike, në i rogë plartë, një rogë normale pare ka pasë, po, shumë të thjeshtë ka pasë rogën, sepse vinë të si lojtarë zëvëndësues nga Dinamo, që ngeli atje, po themi, që i pa tjeri du të ashisnin. Pra pa parë gjuar asgjë, ose shumë pak, kanë marrë një shumë madhe, dhe këtë dëbëj. Por ama Partizani ka mëkatin, që nuk ishe skuadrën gati, nuk ishe zëvëndësimin gati, që në base shpresojmë që ta bëjnë të një, sepse është kjo që vërtet mori 1 milion, po e tha këtë ditë. Edhe jo nga fitimi i kampionatit mund të marr 1.3. Po për kjo fitimi i kampionatit. Po mirë, po çfarë siguri ke që mund ta fitosh kampionatin me Skukën? Çfarë siguri ke? Se ke. Po tani, këto janë llogaritë që bëhet pra. Ai vlerësimi i risku. Të paktën pas Skukën një gjë është e sigurt, bien përqindje, mund të bëj një pyetje. Po të shitej Skuka në qeshor, e kishte më këtë çmim? Edhe mund ta kishte. Edhe mund të mos ta kishte edhe më të lartë. Edhe mund të po. Nuk e di edhe më poshtë. Bëra nga gola që do. Shkojmë publicitet me dy presa. Na e ktheni përgjigjen pas publicitetit. Jemi sërish në paso duke diskutuar për kampionatin shqiptar dhe këtë javë të 18, mos gabojmë Lorenci, 18 java që u mbyll. Gjysma e kanë mbaroi faza e dytë. Ndërkohë Bylisi mori riktheu pas 10 vjetësh Shensoin, një trajner që 10 vjet më parë bënte batuta shumë interesante. Edhe ditën e parë që erdhi tani që fitoi me Vllaznin mori një fitore shumë shpejt tha kur Ika tha Lash në finale të kupës Bylisi në një finale me Laçin që pati shumë polemika dha në këto 10 vjet nuk ka ndodhur asgjë me këtë skuadër jo vetëm aq po tha e mund ta Vllaznin me Istervitin kështu do kemi pak gjëra interesante me po e mund ta Vllaznin do kemi gjëra interesante me Shensoin në vit mfal po ta shikosh këtë javë janë tamam për batutat e Shensoit. Vllaznia bën 3 fitore shkon u mbet në ballsh. Partizani u mbet. Teuta vjen fiton këtu. Egnantia u mbet brenda. Kuksi ka bërë 3-4 humbje rreshtë. Për tu vlerësuar këtë javë gol i parë i Teutës Lorenz që ishte një gol fantastik. I Markut. Markut. Një gol që Marku pse iku Marku nga Partizani? Po Marku është i uazuar edhe te Teuta. Aje ka kartonin e ka Dinamo Zagrebit. Po kalla, ku si mund t'i nga ekipi parë Tirana dhe shkoj t'i ekipi fundit të Uta?
Po, si mund ndodhen? E dha, e tha Kallaku. Si ç'a tha? Po sepse ishte vështirë për t'juajtur prapë. Jo, jo, jo. Pse? Është histori e hidhur që u largova, po nuk do ta them. Ha? Ja, pastaj. Kaq. Po ç'a pasoi? Po nuk është pak kjo. Ç'është histori e hidhur? Si është histori e hidhur? Ti e madhe tha. Po tha kaq, po shumë kjo, është shumë e histori e hidhur. Shumë ç'a do të rrisë kjo? Unë e di që ti e di, po unë e lexoj shumë mirë. A lexoj, lexoj që po ta dash. Lexoj edhe për ne. Nuk e donin te Tirana, patjetër. Mi pra nuk kishte më vështirë se Riluska. Po çrëncia atje shkon te Tirana. Ke sigurt që duan Durrës? Ka, mund të luajë në kategori të parë, pa lidhje se ku. Ai aty është i lidhur me? Po ti ket minutat aty. Jo, jo, te janë lëvizje të çuditshme ose secili. Vetëm kemi një dërguar special tek kjo është e kërkon dashuri ka filluar gjën poshtë. Ka kemi një atje, kemi sot një. Atje kemi shumë, por tani nuk flasin dot se është një ceremoni shumë serioze. Keni spionin ton aty brenda. Ka spion plot aty. Po na thon. Ja, për shembull, mesazhi do jepet, tani do jepet çmimi lojtarit të ri të vitit. Mm-hmm. Që janë tre kandidatura, që është Simoni, Rapaj dhe Ali Voda me sfushori. Ja, ma të marim faka e se ishte iftuar. Është një termë që transmetohet live nga digital, më the. Transmetohet live në digital në kanalin Supersport 1. Po mirë, kërkoj pak jetër o fizet, lute ke digital financier. Ja, ta nxjerin tani direkt. Dhe ta kemi këtu për të parë dhe ne në diçka në kalok të lute. Po, direkt tani më nësh. Kjo direkt tani ke si ajo arbitrit rus, ja sa ta gjeje. Se se gjeje, da, më nushim kanar 500 mesazhe, pa.